sot e kanë fjalën Imara dhe Imariotët për të votuar. Procesi deri tani ka qenë shumë i qetë. Uroj që të vazhdoj pra deri në momentin e fundit të votimit qetësia, ashtu sikur se kanë bizotruar e njëjta qetësi edhe gjatë fushatës elektorale. Bëj thirrje gjithë Imariotëve, gjithë banorëve të bashkisë Imarës të dalin masivisht në votime, të votojnë projektin më të mirë, alternativën më të mirë për Imarën, për Imariotët, kudo që ndodhen. Një koment mbi problematikën mbi kartat e identitetit që është hasur në Imar fshat. Nuk është çështja ime, është çështja e organeve, është çështja e KZAZ-së, e KQV-ve, e KQZ-së, çështja e ligjit në fund fundit. Mbi ligjin nuk mund të dalë njerëj, kështu që s'kam asnjë koment.